S'po jap dot ndjenjat dikujt se. Pse s'po jap dot ndjenjat dikujt? Nuk po mi beson. Kush po s'po s'po jap dot pro faktet. S'po ti pranuan ato ndjenjat që jashtë prej? I ka pranua jo? Ai ka pranua, s'ka pranua? Po, sot ditën e sot s'mi pranoj, shkoj sa shkoj, i pranoj më fund. O, ai durime, pas këm progres po mdoket. Edhe si përfundim, gzim? Si? Si përfundim? Kjo është e imja unë e kësaj. O, gzimi, mësit deklarata, prako. Ja, shumë shpeta gjisa. Me ndoj, gzim, që këta duhe me ndëgju pe Elizabetës, jo prej teje. Elizabet? O, Ardisa, shumë shpeta, unë gjështë edhe nga Elizabetë. E ku e ndëgjove ti prej Elizabetës që po thu, unë jam i kësaj, kjo është e imja? Një maskull e ndjen shumë dashurinë e një femre, të dish. O, okej, okej. Elizabeta? Unë do t'i thoja gëzimit që të mos zitohet, sepse unë kam djenja të dyzuara, dhe derisa të këfjellohem dhe të vendos për atë që më matë më cilin do rri, atëherë nuk duhet t'i japë gëzimit një përgjigje përfundimtare. Që kemi pritje? Ani, ani, nuk kemi nevoj mund zitu, s'kemi nevoj mi bo presion Elizabetës, nëse veqe ka njët me shpre pëlqen për gëzimit, na jemi këtu t'u prit. Po, që tha ti, ka qenë javë me vujtje, po më duke që pas ka qenë javë shumë e mirë për ty, gëzëm. A, shala. Praj mi tjetër, shala me nej deklarat. Hajde, hajde. Praj mi tjetër edhe 4 ditë. Ka gjasa me ndryshu. Dita, dita, sardisa, shumë shpejt. Okej, do presem. Po, për juve tjerëve, si ka qenë kjo javë? Mirë, disë ponë, javë qetë. Javë qetë për ty, Barda? Besoj se u konë për gjithë, si të mos prej momentit që ka arë gjela, u konë shumë, ka dhonë një ndryshim ndryshe prej ndryshime tjera që jënë konë. Okej, një ndryshim ndryshe prej ndryshime tjera. Loja, mua betë, do me thonë shumë mirë u konë. A e në qëtësu pak prej primit fundi që e këna pasë? Shumë mirë, Dizo. Po mëra një qëtësu më njëna konë gjithë, po ka një erë në rogën ato... Ato ka vëtë minu. Njëtë se që në thonën. Po ju kapin shpesh ato. Ja mos. Ato 5 minutat e juja. Ja mos. Besoj që personalisht për mu zbesoj që një kam e më kapo se nëjë sen se... Okej, do shohem sonë të si po shkëm primit se... Kret për e nisim e një energji pozitive, po tani po eskalon pak. Pak, bon Ardisa, më jo shumë. Fjorent, po për ty kjo javë si ka qenë? Ka qenë pak me vujtë, pak që shtu. Pak me vujtë, ja. Me në ndryshim edhe ti ke bo këtë javë, me fjokët. E kom bo një ndryshim shumë, se jeta vazhdojnë dhe porë në shkën të masë, ka zbatica... Zbatica ka. A ki edhe nga fjallët madhe për neve qëto? I përshëndes. Publikisht Valonin, Antigonin, edhe ty edhe produksionin. Jeni ma të mirë në botë. Faleminderit. A ti edhe nga fjallë për publikun që përna shikojnë 24/7? Edhe publikin i përshëndas, jeni ma të mirë në botë. Ja o zanë. Po ju mundoj shumë e fillim, po ka ardhë kua mi prezentu persona që janë këtu me neve në studio, po filloj me një përshëndetje për Antigonën. Përshëndetje. Antigona, si gjithmonë shkëlqen. Duke shem rekullushme, shka shumë gjyra për tokali. Hajde dhe nëjë kompliment. O, Ardisa! O, Ardisa! Qka këzim? Njëra në botë. Antigona, gjithmonë, dita ditës shkëlqen gjithmonë. Aho.